shohim tani këtë ushtri. Ekuacioni B4X plus 4 barës me 4X plus B plus 6 nuk ka rajnje për B të barabartë me A minus 2, B 0, C plus minus 2, D 2. Mirë, të zjedhim këtë ushtri. E shkojmë dhe njëre ekuacioni. B4X plus 4 barës me 4X plus B plus 6. Kjo është një ekuacion i fuqisë të parë me një ndryshore. Ndryshore këtu është x. Kurse 4 B-ja janë 6-ta, janë koeficient. Atëre, kufizat me ndryshore i kalojmë në anën e lartë, kurse kufizat pa ndryshore i kalojmë në anën e djathtë. Pra po me x i kalojmë në anën e lartë. Atëre do kemi me 4x minus 4x barës me b plus 6 minus 4. Këtu nxjerrim duke x-it. Dhe kjo shkruhet b4 minus 4, pra faktorizojmë x-it. B4 minus 4, barës këtë nga gjata do kemi b plus 2, reduktojmë to, 6 minus 4, bëjmë 2, atër b plus 2. Pas e kemi shkrytur kështu me këtë formë, tani mund të themi ekuacioni nuk ka rajnë. Atër e që ekuacioni të mos ketë rajnë, duhet të plëcojë kë kusht. B4 minus 4, pra koeficienti para x-i, duhet jetë i barabart me 0. Pra, kushti është kjo, b4 minus 4 duhet jetë i barabart me 0, ndërsa b plus 2-shi, pra kjo termi lirë këtu, duhet jetë i ndryshëm nga 0. Vërtet, nëse do të jetë kështu, atëre ekuacioni do të ketë këtë formë, për shembull do ketë 0 r x, pa b4 minus 4 do të jetë 0, 0 r x, dhe ky b plus 2 duhet të jetë ndryshëm nga 0, për shembull do të jetë 5. Nëse ekuacioni është kështu, 0 r x barazë me 5, ne nuk mund gjejmë dot asnjë rajnje, ne pra asnjë numër x që ta shumëzosh me 0 edhe të japë 5 ose të japë 7, pra një numër të ndryshëm nga 0. Ky lloj ekuacioni nuk ka rajnje. Nërsa, po tjetë kjo b4 minus 4 e ndryshme nga 0, pra janë bërë në teori këto, nëse b4 minus 4, pra koeficienti para x-it e ndryshme nga 0, atëri kjo ekuacion ka një rajnë. Dhe në rrasë se të dyja janë 0, edhe b4 minus 4 e 0, dhe b plus 2 e 0, pra ekuacioni me formë në këtë rrasë 0 e x barës me 0, pra nëse edhe b plus 2 që është i barabart me 0, atëherë në këtë rast ekuacioni ka një bashkësim pa fund me rajnjë, që në do në umur që mund të marim ne, e vërtetër në ekuacionin, për shumë po të marim x i barabart me 7, pa 0. Atëherë 0 e 7, bëjnë 0, po edhe minus 5 po të marim, 0 e minus 5, bëjnë minus. Pra në këtë rast ekuacioni ka një bashkësim pa fund me rajnjë. Pra, ushtrimi jonë jemi këtu, ne, kjo ishte pjesë teorike. Pra kushti që kemi ne duhet që b4 minus 4 tjetë e barabart me 0 dhe b plus 2 tjetë e ndryshëm nga 0. Tani, marim këtë b4 minus 4, kjo është një ekuacion, pra këto janë kushtet. Si të ashtë futim një një sistem kushtet, një ekuacion, tjetëri një ekuacion. Atere, b4 minus 4 e barabart me 0, e zdjetin, të? Të këtu deri B4 i barës me 4, dhe B e barës me plus minus me E4 i 4. Dhe më thënë B e barës me plus minus 2. Pra, nëse B e ashe barabar me plus minus 2, plëcojt kjo kushti parë, për të shëmë kjo kushti 2. Tani, kemi këtu dy rënje, dhe quajmë B1 ashe barës me 2 dhe B2 barës me minus 2. Plus, zhësojmë këtë parën, B1 barës me 2. Nëse B1 ishte barabart me 2, atëre do kemi, po të marim këtë B plus 2.
Du som nå ser nå, nå ser du en sånn nødvendte bæse, men du, at det du pluss du, bare som er kateret, ikke hva er det du som nå ser, hva er det vært det? Nå ser man en nødvendt bæse minus du, nå ser bæja bare som er minus du, at det ble pluss du, ikke det er bare bare med zero. Po ne na duhet tamë që tjetë e ndryshëm nga zero. Atëre që tjetë e ndryshëm nga zero, duhet të bëja tjetë e barabart me 2. Po tjetë bëja baras me 2, atëre ekvacionin nuk ka rajnje. Në kjarkojmë, alternativës, da. Nësa po tishte bëja baras me minus 2, ekvacionin do kishte një bashkësit pa forme rajnjësh. Kaç pra ne lidi mektuştu.